duke qenë se ne jemi një shkollë artistike, ne kemi të gjitha mundësitë që të organizojmë koncerte shumë bukura, me vlera, dhe natyrisht, duke qenë se kemi talente që shpalosin çdo ditë talentin e tyre në art, ne arritëm që të krijonim një aktivitet në ndër të dy festave të nëntorit, i cili i promovoj këta nxënës. Aktiviteti ishte muzikor në përgjithësi, ishte një koncert. E reja është nxënësja e talentuar Claudia Gjini, e cila luajti një koncert për piano dhe orkestër nga Haydn. Në fakt është për të vlerësuar gjithë kontributin nxënësve të shkollës, sidomos e orkestrës Harqeve, që ka 2 vjet që tashmë u mblodh, sepse kuptohet që varet edhe nga prurit që ne kemi çdo vit. Dhe më vjen shumë mirë, sepse mendojmë që duke nisur që nga ky vit, orkestra të vazhdoj të ketë një gjatësi sa më të madhe.